Ju përshëndes nderuar shikues në lajme të orës 15 në Top Channel. Pas lëkundjet e tërmetit që tronditi një ditë më parë vendin vijuan gjatë gjithnatës dhe mëngjesit të sotëm, dëmet dhe paniku më i madh kanë qenë në Durrës dhe në Tiranë. Në spital kanë mbritur gjithsej 105 plagosur, ndërsa ka shtëpi të dëmtuara dhe pallate të çara. Gjithë vëmendja është përqendruar në Durrës, pak më parë stadiumi i qytetit u hap për të ngritur çadrat, ku kanë mbritur dhe personat e parë që do të qëndrojnë aty pas dëmtimit të shtëpive. Shkojmë live në Durrës me gazetaren ton Vali Qirfyçi. Përshëndetje Vali, ti ndodhesh në stadiumin e qytetit që do të jetë streha e përkohshme gjithë banorëve të qytetit dëmtuar nga tërmeti i dieshëm. Sa çadra do të ngrihen dhe sa pritet jetë kapaciteti i njerëzve që do të qëndrojnë aty? Përshëndetje. Aktualisht janë ngritur 2 çadra me nga 20 shtretër secila, ndërkohë që priten të ngrihen edhe 3 çadra të tjera nga forcat e ushtrisë, të cilat vazhdojnë punën intensivisht për ta bërë gati në kohë rekord këtë stadium për të pritur banorët të cilët kanë filluar të popullojnë çadrën e parë. Ju mund ta shihni edhe nga pamjet që janë pas krave të mia. Shtretërit e parë të çadrës së parë janë zënë pothuajse plotësisht. Ndërkohë që pritet që banorët të tjerë të vinë këtu, por edhe në ambientet e shtëpive të pushimit të Ministrisë së Brendshme dhe asaj të Mbrojtjes për të kaluar natën, e cila duket se do të jetë një natë sërish e vështirë, pasi banorët ndjehen të pasigurt për shkak se shumë nga banesat e tyre kanë mure të plasaritura dhe dëmtimet të cilat i bëjnë të ndjehen jo të sigurt në to. Vali, të shoh që jemi dy të moshuar atje, si e kanë kaluar natën dhe si po e gjejnë veten në akomodimin e ri në ambientet e stadiumit? Pikërisht, ky çift të moshuarisht mbrëmë kanë kaluar natën këtu në stadium në qiell të hapur, por ka pas hyje mbrëmë, edhe pse fresk apo jo, mund ta ndani me në eksperiencën e frikshme në fakt. Shumë e frikshme, ta ndiq nga fillimi si në orën 4:05 ishim në shtëpi. Po pushonim në shtëpi. Ishte një tronditje shumë e fortë dhe ne u befasuam them nga na erdhi. Kur e kuptuam që ishte tërmeti. Pastaj tham po dalim jashtë. Im shoq tha që jo, nuk do dalim se kaloj. Kur mas disa minutash ishte goditja më e fortë akoma. Aty pastaj siç ishim në shtëpi ne vrapum në përshkallë, kush mundte me hik me tërheq njëri tjetrin për dorë. Zbritëm poshtë dhe u paraqitëm drejt tek këtu te stadiumi. Çfarë dëmi ka ndodhur në banesën tuaj? Nuk mund të themi që është një dëm kolosal që të na ashtu. Unë kur kam numrin e njerëzve koka, tamam, mu nuk më hyn në sy asgjë, se më ra televizori, se më ra piktura, se më thyn gotat, se më thyn ato. Nuk më hyn në sy fare. Unë them o Zot, faleminderit për teje që kam numrin e familjes, tamam. Por bën rrezik të qëndroni në atë banesë që keni ardhur? Mase nuk ka rrezik, po për momentin ne ndihemi si të friksuar, për shembull, që nuk mundemi. Se themi nga moment mund të jetë një lëkundje tjetër dhe ne në këtë moshë jemi. Ky 76 dhe unë 70, nuk jemi në gjendje të vrapojmë në përshkallë, se themi ka ashensori nuk mund të hypim. A keni përjetuar ndonjëherë një tërmet kaq të fortë në Durrës? Kaq të fortë në Durrës nuk e kam provu ndonjëherë. Mbaj mend tërmetin e 15 prillit të 79-s, ka qenë diela ora 9, por jo kështu, i fort ishte, po zgjati më pak sekonda, kurse këte ka qenë 22 sekonda, themi unë me atë që pash unë, i gjatë dhe i fort. Zotri, sa mendoni të qëndroni në çadër? Po se do qëndroni derisa të qetësohet situata. Vali, gjithsesi, le të bëjmë një bilancë të dëmeve që ka shkaktuar tërmeti i dieshëm. Po, tërmeti i dieshëm që siç e dëgjuat edhe nga banorët që sapo
u lidhë me to, por edhe të tjerë të cilët ne kemi kontaktuar dhe që janë në moshë të tretë, e konsiderojnë atë tërmetin më të fuqishëm të paktën 40 viteve të fundit, ndërkohë që bilanci i dëmeve ende nuk është i plot, pasi banorë të ndryshëm vijojnë të raportojnë dëmet e tyre dhe grupet e evidentimit të dëmeve ende nuk kanë filluar të shkojnë në përbanesa. Ashtu si që është edhe rasti i çiftit me të cilin ne folëm, pasi askush nuk e shkuar në banesën e tyre për të përcaktuar se sa e sigurt apo e pasigurt është të qëndrosh në të. Ndërkohë, raportohet se deri tani vijojnë të jenë 188 banesa të plasaritura, 9 pallate të plasaritura dhe të çara, 2 shkolla me probleme për shkak të plasaritjes së mureve dhe nuk e dim nëse në to do të filloj procesi mos i morë nesër, si dhe shumë objekte të ndryshme biznese, por nuk ka ende një numër të raportuar në lidhje me to për dëmet e shkaktuara. A janë regjistruar pas lëkundje të tërmetit të dieshëm sot? Po. Lëkundjet kanë filluar që në orët e para të mëngjesit në fakt dhe janë regjistruar të paktën 22 lëkundje të tjera tërmeti, kuptohet me një intensitet më të ullët, por që vazhdojnë të përhapin frikë e panik ndër banor, veçanërisht tek fëmijët dhe moshat e treta. Jemi në lidhje të drejt për drejt me Vali Qërfyqen, gazetaren e Top Channel, e cila ka përgatitur më herët një material se si është kaluar nata pas tërmetit të dieshëm. Vjoll Callana ka kaluar natën jashtë bashkë me fëmijët në qiell të hapur. Ajo ndihet e pasigurt në banesën e saj, e cila është e rënuar dhe nuk mund të përballojë një tjetër tërmet të fuqishëm. Po bo me vakim e ran edhe një herë ashtu siç ra herën e parë, mund bo vakim zë me kalamoj të mren. Edhe nuk e di se ç'do bëjmë dhe ku do shkojmë. Frikë kemi prapë se mos bjen prapë tërmet, me batanie na uftofën kalamojt na u bën. Rushdiu nga zona e Shkënetës, veti gjashti me një fëmijë të sëmur, ka frikë të kthehet në shtëpinë e tij. Ai nuk ka mundësi për të riparuar dëmet që banesa e tij ka pësuar nga tërmeti dhe kërkon që shteti ta ndihmojë. Po me përfaqësuesit e bashkisë kontaktuat? Kontaktuam dhe ja dham numrin dhe ja dham emrin atij dhe i treguam rrugën dhe adresën. Çfarë u thanë? Që do i ndihmojmë me sa mos i kemi. Çadrat e ushtrisë shihen si shpresa e vetme për të kaluar natën për shumë familje dursake. Po tash edhe ne sonte nëse do shohim si do shkojë situata për jashtë do vëmë, se do të jetë të mbrojmë jetën tonë. Dursakët u lutën këtë të diel në Kish që toka të mos lëkundet më, e deri në atë ditë sytë e tyre janë drejtuar edhe nga qielli. Në spitalet e Shqipërisë mbritën 105 persona të plagosur. Drejtori i spitalit të traumës tha për Top Channel se pjesa më e madhe në Tiranë pasi kanë marrë trajtim janë kthyer në shtëpi, ndërkohë 3 prej tyre ndodhen në gjendje shumë më të rëndë. Shumica janë aksidentuar nga paniku në momentin që ra tërmeti. Ndjekim për më shumë Andi Borën. Tërmeti së shtunës pas dite krahas dëmeve materiale, shkaktoi edhe rreth 105 persona të plagosur, të cilët i morën dëmtime gjatë manovrave për të dalë nga banesat. Pjesa më e madhe e tyre, rreth 74 persona, u paraqitën në spitalin e traumës, ndërsa pjesa tjetër e morin ndihmën mjekësore në QSUT dhe në spitalin rajonal të Durrësit. Shtat pacientë janë shtruar në spital, janë në gjendje të stabilizuar shëndetësore dhe janë në kontrollin mjekësor të vazhdueshëm. Pritet kemi raste të tjera të personave të plagosur. Neve ekipet e urgjencës i kemi nga dishmëri, sigurisht që presim raste të tjera, pasi nga tentativat në ikje të personave gjatë ngjarjes së dieshme mund të ketë lënduar me dëmtime të lehta që i reflektojnë ditën e sotme, kështu që ne presim që edhe mund na vijnë një numër pacientësh, por sigurisht që jo i konsiderueshëm siç ndodhi dje. Kryesisht persona që kanë marrë ndihmë mjekësore, çfarë lloj dëmtimesh kanë pasur? Dëmtimet sigurisht kanë qenë me plagë kryesisht dhe të lokalizuar në pjesën e gjymtyrëve. Por që nuk janë reflektuar me dëmtime të rëndësishme të strukturave përkatëse që kalojnë në këto pjesë anatomike të organizmit. Një nga ndërtesat që u dëmtua më rënd në Tiranë është Fakulteti i Gjeologjikut, një godinë shumë e vjetër. Pedagogët thonë se ishte fat që dje ishte e shtunë dhe ditë pushimi pasi do të ishin dëmtuar shumë njerëz. Donaldi Orgoni. Gjatë gjithë natës së mbrëmshme është bërë largimi rënojeve këtu në Fakultetin e Gjeologjisë Minerave, rënojeve të tërmetit të rënë një ditë më parë.
siç shihet lart, një pjesë e murit sipërm që rrethon taracën është rrëzuar, ndërkohë pjesa tjetër e murit përbën ende rrezik konstant. Këto të dyja janë makinat që janë mbuluar nga rënojat dhe siç shihet praktikisht janë të papërdorueshme. Dje ka qenë ditë e shtunë dhe fatmirësisht në shkollë nuk ka pasur student apo pedagog. I vetmi person i pranishëm ka qenë roja i objektit. Faktin që ishte ditë e shtunë dhe pa njerëz e nënvizoi edhe pedagogu i gjeologji minierave Shaqir Nazaj. Fat praktikisht thënë që ishte pushim, se në ditë të zakonshme para fakultetit është e mbushur praktikisht, është pothuajse me makina, s'është vetëm fakulteti gjeologjisë, por është një pjesë dhe magjistraturës. Kështu që besoj që është dhe fatë, ndonjëherë fati thënë të ndihmon. Këtu jemi brenda klasave të katit parë të fakultetit të gjeologji minierave, ka plasaritje muresh nga kjo anë, nga ana tjetër, ja dhe pasojat suvate rëna nëpër karrige. Brenda, në disa vende ka çarje të mureve dhe kjo është sidomos në disa kënde, thënë kjo është problematik. Ka thyrje të suvave të ndryshme, praktikisht që ka rënë pjesë e suvas, por kjo besoj që nuk është ndonjë shqetësim, sepse praktikisht dhe fakulteti thënë si moshë është që i vjetër, praktikisht është që para shlirim. Pjesa tjetër, pastaj në laboratoret të ndryshme duhet parë ato vitrinat e ndryshme që janë në ato kampionat e laboratorit, që një pjesë e tyre praktikisht është dëmtuar, dhe duhet pastaj që nga vetë pedagog duhet që të zvendësohen. Sismiologu i njohur grek Akis Celentis thot në një intervistë për Top Channel se lëkundjet në Shqipëri do të vazhdojnë dhe ato banesa që u dëmtuan nga tërmeti i dieshëm edhe mund të shemben. Ndaj ai këshillon që të bëhet kujdes për orët në vijim. Ndjekim Aleksandër Markun, i cili bisedoi me sismiologun që ka paralajmëruar tërmetet e forta në Ballkan. Sismologu i njohur grek Akis Celentis në një intervistë për Top Channel ka theksuar se veprimtaria sismike e orëve të fundit në Shqipëri ishte një diçka që pritej si pasojë e energjisë akumuluar prej vitesh. Si një prej sismologëve me eksperiencë në Greqi, si e gjykoni veprimtarinë sismike të djeshme në Shqipëri? Nuk më bëri përshtypje pasi në këtë zonë është përqendruar një sasi e madhe energjie, prandaj dikur do të jepte një tërmet fuqishëm. Për fat mirë ndodhi në zonën detare dhe jo pranë Tiranës dhe kështu shpëtuam. Gjithsesi, Shqipëria ka një dinamizëm të fuqishëm sismik dhe duhet patjetër të marrë disa masa për të zvogëluar rreziqet në këto raste. Ka teknika të tilla. Siç e dini, unë jam edhe në Institutin Gjeodinamik dhe në Observatorin Kombëtar dhe do doja në një moment të shkoja në Tiranë dhe të mbaja një leksion, të flas për mundësinë e zvogëlimit të rrezikut në rastet e tërmeteve të fuqishme. Ju si e vlerësuat situatën? Do të ketë edhe tërmeta të tjera? Jo, nuk do të kemi. Besoj se ishte tërmeti kryesor, por do të kemi lëkundje të tjera. Mund të ndikojë ky tërmet për të zgjuar tërmetet të tjera në rajon? E konsideroj të vështirë këtë fakt, por do të ketë vazhdimisht lëkundje për disa kohë dhe mundet që një prej këtyre lëkundjeve të jetë edhe me efekte shkatruese, pasi nëse një shtëpi ose banesë është dëmtuar paksa dhe me një lëkundje më të lehtë mund të shembet, do kujdes të veçantë në orët e ardhshme. Emri juaj u implikua edhe te deklarata e presidentit shqiptar para disa javësh. Dhe u përpoqja sepse pata frikë panikun atëherë. U përpoqja atëherë të ndryshoj pak të thënat, pasi këto gjëra nuk thuhen. E dini shumë mirë që nuk thuhet në publik. Vlerësimet për tërmetet që mund të ndodhin nuk bëhen publike, sepse mund të shkaktosh panik dhe të shkaktosh një dëm akoma më të madh. Ju e keni përgënjeshtuar këtë gjë apo jo? Po, e përgënjeshtrova për arsye që kuptohen, sepse nuk dua që të thuhen tek populli thjesht këto gjëra. Këto bëhen të ditura vetëm tek shërbimet shtetërore. Ajo çka dua të them është fakti se dua të vi në Shqipëri, sepse edhe në të kaluarën kam pasur disa programe hulumtuese atje dhe dua të bëj një paraqitje për teknikat bashkëkohore të zvogëlimit të riskut të tërmeteve në Shqipëri. Ndërkohë, sismologët shqiptar thonë se rreziku sapo vjen dhe po ulet pas tërmetit të dieshëm. Gazetari Ailda Menga bisedoi sot me Recep Koçin, përgjegjësin e Departamentit të Sismiologjisë në Institutin e Gjeoshkencës. Toka në Shqipëri do të vijojë të lëkundet, por për sismiologët ky është fenomen i zakonshëm pas një tërmeti të fuqishëm. Jo, alarmim nuk do të ketë, por ngjarja ne do të presim se çdo ngjarje sismike gjithmonë shkëron me pas goditje. Që nga dije deri më sot ne thamë që janë regjistruar deri tani 340 ngjarje, kështu që do vazhdoj kjo ecori. Ne shpresojmë që trendi i magnitudës të vijë duke u reduktuar ndonjëherë dhe mund të ketë një impuls. Pas tërmetit të së shtunës pasdite janë shënuar qindra posgoditje, por në mesnatë dhe në mëngjes janë ndjerë më shumë. Me magnitudë rreth 4.9. Të gjitha ngjarjet e tjera pastaj që janë regjistruar janë nën magnitudën 4.9.
ku numri më të madh të zënë ngjarjet me magnitudë 9.3. Mund të themi që rreziku ka kaluar tashmë? Po, me trendin e treguar të tyre pas goditjeve tregon që rreziku po vjen duke u zbogluar. Jo nga numri i tërmeteve, por nga fuqia që ato kanë shfaqur, ka qenë shumë e reduktuar se sa ngjarjet e ditës djeshme. Në Tiranë paniku ka qenë i madh si në Durrës, një pallat i qartë e komuna e Parisit bëri që banorët të kalojnë natën jashtë. Gazetarja Juli Ristani bisedoi me banorët e kësaj lagje të kryeqytetit. Ndodhemi në fushën afër stadiumit Selman Stërmasi në kryeqytet. Në çadrat e ngritura në këtë zonë kaluan natën 65 qytetarë, ndërkohë që çadrat e ngritura nga emergjenca civile të prefekturës dhe Bashkisë së Tiranës janë duke u zhvendosur dhe qytetarët që kanë nevojë për ndihmë do të drejtohen qendrave sociale. Inshallah zoti mos dalim mos vima tërmet. Ky pallat i ndarë më dysh në komunën e Parisit u kthye në treguesin e fuqisë shkatrimtare që patën tërmetet që goditën vendin ton. Armirën bashkë me 2 vajzat e vogla dhe vjerrën e vet i gjejmë duke qëndruar në lulishte. Natën e kaluan tek njerëzit e tyre në anën tjetër të qytetit. Si arritët ta menaxhoni të situatën me 2 fëmijë, se një ke fosh, një vajzën e ke gjithashtu të vogël? Unë mora vajzën e vogël, bashorti vajzën e madhe, po, normalisht bashorti vajzën e madhe dhe kemi zbritur. Pastaj gjithë pallati kemi ndihmuar, jemi kati 7 normalisht. Edhe banorët janë treguar shumë të gatshëm me njëri tjetrin, shumë qetë, kemi zbritur shkallët pa dëmtuar njëri tjetrin. Mjafton vetëm kur ta kujtosh, unë besoj që pasojat do jenë pastaj, do jetë ai stresi post-traumatik. Vajza më shtrembur shumë, normalisht njerëzit e mi kam Durrës, atje edhe pasojat ishin më të mëdha. Nëse do të kthehem punë, kalamajt, institucionet e edukimit, nuk e di si do vazhdoj situata. Unë them drejtën, frikë është të kthesh. Të merë, me në gjanë gjumë, të merë i mathë, zbitëm për shkallët, pasaj sa ashensori u blokua. Po kush të mori ato momente? Si dole jashtë? Babi. Ngriva, thash ku po më bie tani shtëpia, nga momenti në moment po prisja të më binte shtëpia. Goxha zgjati se edhe ne ishim të zonë me fëmije me kështu edhe u tmerruam me fëmijë të vegjël ka 10. Nuk di si zbritëm nga shkallët se në ashensor s'bëj fjalë. Duke qenë që kemi edhe qendra sociale për fëmijët e kështu, të shifen edhe ata sikurse të kontrollojnë edhe gjitha shkollat e shtetit apo kopshtet e merrall. Çfarë pallati komplet që na fundin këtu. Dhe janë varë copat shumë, të paktën të hiqen ato copat që mos na bien në kokë. Tërë natën s'kemi fjetur më. Megjithatë e kaluat natën në banesën tuaj apo? Vallajm shumë për jashtë. Vetëm sa rrinim shumë, fusim çik kokë. Pra njësive bashkiake janë ngritur komisionet të cilat po verifikojnë nga afër dëmet. Qytetarët duhet të bashkëpunojnë me njësitë administrative në këtë fazë të situatës. Ish komisioneri zgjerimit Johannes Han reagoi shumë shpejt në Twitter pas tërmetit fuqishëm të regjistruar në Shqipëri. Ai u shpreh i shqetësuar për serinë e lëkundjeve të fuqishme që tronditën vendin ton duke shkaktuar plagosur dhe dëme serioze për infrastrukturën. BE-ja, shkroi ai, ofroi menjëherë asistencë përmes mekanizmit të mbrojtjes civile. I shpejt që edhe reagimi mbështetës i Prishtinës, kryeministri në largim Ramush Haradinaj shkroi në Facebook se qeveria kosovare do ta ndihmojë Shqipërinë financiarisht për të minimizuar dëmet. Edhe shtetet fqinje si Italia dhe Greqia u shprehën të gatshme të vinë në ndihmë Shqipërisë në këtë moment vështirë. Ministria jashtme greke, po përmes Twitterit, përcolli mbështetjen dhe solidaritetin e saj me popullin shqiptar, ndërsa burime diplomatike flasin për gatishmërinë e palës greke për ndihmuar autoritetet shqiptare në përballimin e pasojave. Konkrete ishin edhe oferta italiane, mësohet se krerët e 2 bashkive në rajonin Marçe kanë kontaktuar me specialistë emergjencave civile të Bashkisë së Tiranës, duke ofruar ndihmën e tyre për të gjithë personat që u prekën nga lëkundjet e forta. Ekspertët thonë se në rastet e tërmeteve me magnitudë mbi 5 ball, mundësia e pasgoditjeve është 99%. Lëkundjet janë me intensitet më të ulët, por rrezikshmëria mbetet. I rëndësishëm është reagimi njerëzor gjatë dhe pas tërmetit, si futja poshtë një tavoline apo mobiljeve që nuk ka rrezik të rrëzohen mbi ne. Në rastin e një tërmeti është i kuptueshëm panikut e njerëzit. Këta të fundit është e rëndësishme të dinë se aktiviteti sismik veçanërisht me magnitudë mbi 5 ball në 99% të rasteve shoqërohet me pasgoditje. Tërmeti në Itali më 24 gush 2016 me magnitudë 6.2 të shkallës Richter u shoqërua pas 10 minutash me një tjetër tërmet me magnitudë 4.2.
dhe pas 20 minutash me lëkundje toke 5.2 të shkallës Richter. Ekspertët shprehen se kjo do të thotë se edhe pas goditjet janë në të shumtat e rasteve po aq të rrezikshme sa tërmeti i parë, por që vijnë duke ulur intensitetin e tyre. Sipas ekspertëve, gjatë një tërmeti, si fillim duhet ruajtur qetësia, të uleni menjëherë në dysheme duke mbledhur duart dhe krahët përpara se tërmeti t'ju rrëzojë, duke ulur poshtë një tavoline apo mobilje që nuk mund të rrëzohet mbi ty. Kur nisin lëkundjet, nuk duhet lëvizni nga njëra dhomë në tjetrën, por të dilni me kujdes nga banesa pas tërmetit. Dhe këtu të nderuar shikues, ne kemi mbritur në fund të edicionit informativ të orës 15 në Top Channel. Ju kujtoj se të gjitha informacionet tona mund t'i gjeni në kanalin tonë në YouTube, por edhe në faqen tonë të internetit topvischannel.tv. Ndajemi bashkë, mirupafshim.